Ndërtuesit nuk do të kenë favorizimet e tjera nga shteti dhe s'do të përfitojnë ulje taksash. Kryeministri Rama zhvilloi një bashkëbisedim me përfaqësues të biznesit dhe u përplas me një nga ndërtuesit, që kërkoi të lehtësohej barra fiskale. E ka arritur sot taksën e ndërtimit në 40% të kostos vetë mesatarisht në qytetin e Tiranës. Çfarë nuk ishit parashikuar? Domthonjë ju kishit bërë një plan biznesi që do gënjeni shtetin pambarim edhe do shisnit apartamente me 2000 euro e do t'i deklaroni të shitura me 850 euro? Këtë s'kishit parashikuar ju? Në plan biznesi e keni ju edhe evazionin? S'kishit parashikuar që shteti një do vinte momenti të thoshte stop? Dhe në fund të vitit 2022, si kontribut në dërtuese në Tiran, ka paguar, po themi, nga biznesi vetë rreth 100 milion euro për të pastrehet. Bashkit duhet të ndërtojnë infrastrukturë, duhet të rindërtojnë gjithë hapësirat e rrethorë që për cilat juve nuk merrni përsipër të bëni gjë dhe s'keni çfarë merrni përsipër. Mos ta dëgjojmë më këtë historinë ose juve mund të vazhdoni, po keni parasysh që nuk e dëgjojmë fare. Kreu i qeverisë paralajmëroi se së shpejti bizneset në fushën e hotelerisë dhe turizmit mund të mos kenë më një tatim preferencial prej 6%, kur çdo supermarket tjetër paguar një TVSH prej 20%. Dakort jam edhe unë dhe shumë mirë kemi bërë që kemi ullur, por nuk na e ka dhënë rezultatin e premtuar dhe të dëshiruar të më shumë formalizimit. Tjetër janë çmimet që deklarohen, tjetër janë çmimet që paguhen. Kështu që edhe hotelet duhet përgatiten që vitin e arshëm do kenë referencë, pa tjetër. Qeveria angazhohet u vinë ndihmë bizneseve duke lehtësuar hallkat burokratike përmes një rishikimi tërësor të procedurave administrative që mund të sjellë një përmirësim të mëtejshëm të klimës për biznes.